Ambasadori i Shubas në Beograd Christopher Hill deklaroi se propozimi për normalizimin e marrëdhënieve ka kohë që është në tryez, dhe se Beogradi dhe Prishtina duhet të arrijnë një marrëveshje për normalizim sa më të shpejtë jetë e mundur. Shumë gjëra po ndodhin në botë dhe unë mendoj se në aspektin e dialogut, marrëveshja duhet të jetë ashtu si tha Miroslav Lajçak, sa më shpejt që të jetë e mundur. Ne dim se elementet e marrëveshjes kanë qenë në tryez, kanë të bëjnë me komunat e komunitetit serb, kanë të bëjnë me shtrirjen më të madhe të internizimit që po kërkon Kosova, tha Hill. Pra gjithçka është mjaft e qartë. Këto elemente janë diskutuar për një kohë të gjatë, por ato u theksuan veçanërisht gjatë takimit të orit. Është vërtet koha për të përshpejtuar dhe për të ecur përpara, u tha Hill gazetarëve kur u pyet nëse SBA dhe BE kishin vendosur afat përfundimtar për arritjen e një marrëveshje ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Hill nuk komentoi deklaratën e presidentes së misionit evropian, Ursula von der Leyen, e cila tha se Prishtina duhet të formojë asociacionin dhe se Beogradi duhet të pranojë de facto pavarësinë e Kosovës.